Kemi mbritur në studio dashumish në këtë pjesë të tretë emisionit Mirë Mëngjes Shqipëri, do të fokusohemi tashmë tek të tjera tema, do të kemi mundësi të flasim për radhë dhuruese, është një event që vjen për herë të katërt në Shqipëri dhe në fakt ka bërë bashkë përfaqësues të lartë të sektorit të biznesit, institucioneve diplomatike, shoqërisë civile, medias, artit dhe të tjerë. Mbështetja është ofruar për tre kauza që do të transformojnë jetën dhe do të sillin ndryshime të qëndrueshme sociale për komunitetet në nevojë. Bëhet fjalë për një shërbim të specializuar për 25 fëmijë me aftësi ndryshe, për rikonceptimin e lulishtes Marigo Posio dhe do të rregullohet në mënyrë vullnetare Parku Kombëtar Shebenik Jablanica. Do të kemi mundësi të flasim pikërisht për këtë projekt ditën e sotme me Kostandina Këruti, menaxhere programi Tek Partneret në Shqipëri dhe Merita Ndoj, terapiste tek Global Care Albania. Mirëmëngjes, citoi Flori, radhë dhuruese është një event që organizohet për të katërtin vit, por për gjithë ata që na ndjekin në këtë moment dhe nuk kanë asnjë informacion, çfarë është ky event eksaktësisht? Okay. Radhë dhuruese është një event që mbledh së bashku individ nga profesione të ndryshme për të kontribuar me ekspertizë, për të kontribuar me kohë, por edhe me mjete monetare, ato për kauzat të ndryshme sociale, si kundër edhe ju e përmëndët që në fillim, duke treguar një ndjenjë solidariteti dhe një ndjenjë qytetarie të lartë për të sjellë një zhvillim pozitiv në një komunitet të caktuar. Si kundër e thatë, kjo është viti 4 që ne organizojmë, në fakt modeli që po aplikojmë është një model britanik, i cili është i përrapur në 20 vëndet qoftë në Evropë, qoftë në Amerikën e Veriut, por qoftë edhe në Australi, dhe ka rezultuar që është i suksesshëm, përderisa është edhe viti 4, sepse kauzat të ndryshme sociale bëjnë mjaft njerëz bashkë. Është rritur edhe ka një trend rritje edhe solidariteti edhe ndaj atyre grupeve të cilat janë paksa më të pafavorizuara dhe kanë nevojë për mbështetje. Dhe këtu do të ndalemi në fakt zonjën ndoj. Një ndër kauzat nga më të rëndësishmet është dhe ofrimi i shërbimit të specializuar për 25 fëmijë me aftësi ndryshe. Çfarë për çfarë bëhet fjalë konkretisht? Fal Partners, tani ne kemi marrë një projekt që do t'i ofrohet ndim 25 fëmijëve në komunitetin e Bathores. Duke qenë se në Bathore nuk ka shumë qendra sociale dhe qendra reabilituese dhe këtyre fëmijëve ju duhet të kalojnë shumë rrugë dhe shumë lodhje sfida për të trajtuar në qendra shtetërore. Ky projekt do të vinë ndim 25 fëmijëve, të cilët do të trajtohen për një periudhë të papërcaktuar dhe të përfshihen në grupe integrimi, reabilitimi, duke pasur dhe specialist për katës të shëndetit mendor. Megjithatë, zonja Këruti, ju thatë që është një event i cili bën bashkë biznese, njerëz të ndryshëm në mënyrë që ata të kontribuojnë në të gjitha format, qoftë financiarisht, me mbështetje infrastrukturore etj. Etj. Dhe çfarë mund themi për këtë event, si shkoi, si ishte pjesëmarrja, si ishte interesi, sa ishte ndihma që u adresua? Në fakt, interesi është i lartë. Ne ishim në një mbrëmje me 120 mesatarisht të ftuar. Dhe mund të them që nuk janë vetëm përfaqësues të biznesit, por janë edhe individë të thjeshtë, të cilat duan, kanë dëshirë të kontribuojnë, sepse në fund të ditës, nëse bën diçka të mirë, ti ndihesh mirë. Dhe arritëm me tre kauzat që ne kishim vënë një target për secilën kauzë që të ishte 300.000 lekë dhe u arritë që në fund të mbrëmjes 300.000 lekë të reja. Dhe në fund të mbrëmjes të kishim një shumë prej 2.5 milion përsëri lekë të reja, po flasim me lekun ashtu siç lexohet. Po. Kështu që arritëm që të tekalonim ato pritshmërinë nga 900.000 lekë për tre kauza, ta gati ta trefishonim këtë shumë, tani, ka tregon. Na shpjegoni diçka si funksionon kjo mbledhje fondesh, është një mbledhje e cilë organizohet live, pra vinë gjithë ata që kanë dëshirë të marrin pjesë nëpërmjet këtij, le të themi, eventi, bëjnë të ditur shumën që kanë dëshirë për dhuruar, pra si funksionon? Secili gjatë eventit, secili pjesëmarrës është i pajisur me një formular, ashtu sikundër ju ne e cituam që mund të jetë ekspertizë, mund të jetë mjete monetare, mund të jetë edhe kohë për të ndihmuar këto kauzat. Dhe plotësojnë të dhënat e tij për shumën e dhuruar. Mund të jetë cash durimi, pra mund të ndodhi në moment, por mund të ndodhi edhe përmes transfertave bankare. Dhe
Të gjitha këto deklarata që plotësohen, jepen organizatave të cilët do të zbatojnë kauzën, ku përmes një letre falenderimi, bëjnë të mundur i vinë në djeni të gjithë e curin e zbatimit të projektit të gjithë donatorve, për të pasur edhe një transparencë që shumët e përfituara kanë ushqyer pikërish kauzën për ta vënë në jetë. Pra se cili ka një marrëdhënie midis donatorve dhe organizatave të cilët zbatojnë projektin, dhe një llogaridhënie të themi për të qenë transparent me të gjithë shumat e shpenzuara. Dhe në këtë rast, zonja Ndoj, cili do të jetë shërbimi që ju ofroni dhe ku ndodhen këta fëmijë? Qendra jonë operon prej 23 vitesh në Bathore, Global Care Albania, dhe ka nisur prej 14 vitesh shërbimin për fëmijët me nevoja në zhvillim mendor, fizik, kryesisht fëmijët me autizëm, problembetje mendore, sindroma Down, dhe familjeve, këta fëmijë vinë nga familje me nevoja social-ekonomike shumë të vështira. Dhe sa është kozgjatja e trajtimit të këtyre? Pra nga ky event, mbliden fondet, shkojnë shpërndarë si pas nevojës dhe strukturës? Kjo është një problem që gjatë gjithë kohës vazhdojmë dhe prandaj ne jemi edhe në televizion dhe ju falenderojmë shumë për ftesën, që të ketë një sensibilizim më të madh për kauzat të tila, që të sensibilizohen individ, biznesmen, donator, që të shikojnë më me ndjeshmëri këto kauza, këto persona të cilët janë njerëzit më të tërheqë. Dakor, pra, në këtë rast ka ndodhur, aq sa është mundur pavarësisht. Po, vazhdimi i këtyre fëmijëve dhe trajtimi i këtyre fëmijëve është shumë afatgjatë. Ju si qendër po flasim për këtë event që është organizuar këtë ditë. Po. Është mbledhur një shumë. Sa kohë do të jetë trajtimi? Pra sa mundeni ju si qendër t'ia ofroni këtë shërbim referuar edhe donacioneve që keni mbledhur? Kjo është një kohë e papërcaktuar, sepse dhe donacioni është diku ke një milion lek të reja. Për 25 fëmijë. Për 25 fëmijë, këta fëmijë duan trajtim për ditë, edhe nuk është një fond i cili do na zgjidh hallin. Por është një shenjë mirë, nëse do të... Pa diskutim, dhe jo shenjë mirë, po jo jemi shumë falenderojës atyre donatorve që e kanë marrë të nisëm. Zonja Kruti, ju pak më parë thatë që keni pasur mundësi të keni 120 pjesëmarrës sa i përket këtij eventi, dhe këtu ndalemi pak tek çështja e ndërgjegjësimit. 120 pjesëmarrës nuk është se, le të themi, është një pjesëmarrje konsiderueshme kur vjen puna te kontributi që duhet t'japi secili prej nesh duke bërë detyrën, qoftë si biznes, qoftë si qytetar, si artist, gazetar etj. Me radhë. Çfarë keni bërë ju për ta lirë në këtë ditë? Këta 150 pjesëmarrës na intereson të dim, kanë ardhur vullnetarisht, kanë ardhur fal kontakteve tuaja, pra si funksionon pjesëmarrja në këtë event? Atëherë, sigurisht që Partnerët Shqipëri kanë një bashkëpunim me të tre sektorët, qoftë me sektorin publik, me sektorin privat, ashtu edhe me sektorin jofitimprurës dhe me median. Sigurisht që ka ardhur fal një punë sensibilizuese, ne kur filluam të punonim në lidhje me filantropin, filluam në vitin 2010, dhe ka një dekad, më tepër se sa një dekad, që ne kemi promovuar raste të tilla, sensibilizuar në mënyrë që edhe ato individ apo ato entitetet të cilat kanë politika të përgjegjësisë sociale korporative, të ushqejnë projekte të cilat kanë nevojë imediate, kanë nevojë emergjente. Ne kemi kontakte dhe sigurisht që për radhurues i informojmë, i përgatisim broshura të tilla në mënyrë që të jenë në dijeni të rasteve, dhe njëkohësisht që përdorim të gjitha kanalet tona të komunikimit. Ajo që kemi vërejtur ne si trend gjatë gjithë këtyre viteve, është që ka arritur një farë sensibilizimi kryesisht edhe për hir të për numrit të lartë të dhuruesve të cilët ndjekin edhe metoda alternative. Pra nuk është vetëm metoda live e dhurimit, por shumë mirë përmes platformave të cilat janë krijuar tash që quhen platforma crowdfunding, se cili nga ne mund të dhurojë mjaft mirë edhe nga telefoni për të mbështetur një ide apo një nismë komunitare. Dhe e fundit, të paktën nga çfarë ne diskutuam edhe në krye në prezantim, ky rikonceptimi i lulishtes Marigo Posio dhe ndërhyrja në mënyrë vullnetare në parkun Shebeniki Jablanit, si duhet veprohet? Si duhet bëhet? Atëre, ndërhyrja në Marigo Posio vetë është rikonceptimi i lulishtes në zonën e Vlorës, ku do të krijohen
mjedise të përshtatshme kryesisht për gjyshrit, por dhe njëkohësisht një kënd lorash për fëmijët në mënyrë që të krijohet një sinergji midis brezash dhe solidaritet midis brezash. Në parkun Shebenikja Blanic, parku është një pasuri natyrore e UNESCO-s, kështu që është shumë e rëndësishme që të rritet dhe vizitohet nga 60.000 turist në vit. Është shumë e rëndësishme që të krijohet kushtet të mira vend pushimi, që gjithashtu të kenë edhe kosha apo edhe tabela sensibilizuese për të mbrojtur dhe të mbajt pastër mjedis. E qartë, ne ju falenderojmë shumë në të njëjtën kohë dhe falenderojmë edhe për kontributin që keni dhënë pikërisht në kauzat të caktuara. Sigurisht do të mbetemi kontakt e eventin e radhës, fakti që kanë qenë 4 evente të tillë do të thotë që do të ketë vazhdim. Do të vijojmë. Faleminderit për ftesën.